Kryeministri Berisha nga Durrësi, gjatë mbledhjes së asamblesë së Partisë Demokratike të këtij rrethi, ka rreshtuar politikat e ndërmarra gjatë 4 viteve të qeverisjes, si lufta ndaj korrupsionit, përmirësimi i klimës së biznesit dhe shndrimi i vendit në një kan tjerë ndërtimi. Kryeu i ekzekutivit i garantoi qytetarët e Durrësit për vazhdimësinë e investimeve, teksa premtoi ngritjen e një parku industrial më i rëndësishëm në Ballkan. Mandatin e parë i premtuam Durrësit Universitetin, dhe sot Durrësi ka një nga universitetet më të mira të vendit, i premtuan portin e ri dhe porti po ndërtohet. Këtë mandat garantoi Durrësin se do të ketë parkun industrial ndër më të rëndësishmit në Ballkan dhe më gjerë. Të gjithë do të donim që parku të ishte inauguruar ditën e parë të fitores sonë, por s'kishte asnjë kusht. Për të inauguruar parkun, duhet të shtypje badnat. Për të inauguruar parkun, duhet të shkatrojë monopolet. Kryeministri Berisha tha se është partizan i taksave të ulta, të cilat kanë dhënë rezultate befasuese dhe se qeveria nuk do të lejojë që pushteti lokal të rrisë abuzivisht taksa ndaj biznesit. Ne i nisëm 4 vite më parë, javën e parë të kësaj qeverie, kemi përgjysmuar taksat për bizneset e vogël. Ka një tendencë shnjërzore për t'ja urritur taksat, absolutisht do të ndërhyjë me ligj dhe mos mendoj kush se do përdor pavarësinë e pushtetit vendor për të ndërhyrë barë mbi bizneset e vogla. Jo, kësaj i thonë të sjellë zjarri në votën tënde. Në një kohë kur tjerë t'ulin taksat për shtuar biznesin, qeveritar vendor shqiptar kanë gjetë mekanizme rritjes. Në 10 ditë parlamenti do nërhy dhe do t'ja overë ku filin të këthana. Investimet në Shqipëri vijojnë me ritme të larta. Vetëm 2 muajt e partë të këti viti ato arrinë në 3.5 miliard dolar të kësoj i kryeministri. Bota e zhvilluar përjeton stuhin me të madhet kohrave. Një krizë financiare, absolutisht si motër të krizës financiare që përjetoj Shqipëria në vitin 97. Po, skema piramidale dhe fonde piramidale birë njëra mas tjetërës. Shqipëria shpallet dhe deklarohet si ekonomia më solide zbashku me të Azerbajxhanit e këti kontinenti. Parashikimet janë se ne do kemi rritjen më të lartë ekonomike në Europë. Reforma në shëndetësi dhe në arsim janë të tjera sfida me të cilat është përballur kjo qeveri, puna për të cilat do të vijojë edhe në mandatin e ardhshëm. Por për kryeministrin Berisha, arritja më rëndësishme mbetet antarësimi në NATO. Ne jemi burrat dhe gratë që shemë murin e Berlinit në Shqipëri. Ne jemi ata që shemë diktaturën më tegër në Shqipëri. Ne jemi ata që u përballën me mjerimin më të madh njerëzor dhe fituam. Ne jemi ata të cilët hodhëm në Shqipëri themelet e tregut dhe demokracisë. Ne jemi ata që shemë murin e korrupsionit dhe të krimit organizuar. Ne jemi ata që antarësuam Shqipërinë në Këshillin e Evropës. Ne jemi ata që firmosëm marrëveshjen stabilizim asociimit dhe po ecim drejt status të kandidatit. Ne jemi ata që shënuam realitet projektin ëndër të Shqipërisë dhe shqiptarëve. Shqipëria në NATO, rraf Durrësi, rraf Shqipëria!